tjetër e rëndësishme çdo kombi që ka trashëgiminë historike dhe kulturore, edhe shpallja e pavarësisë ka simbolikat e saj. Një nga dëshmitë e ralla të asaj periudhe që na sjell në kohët moderne relikët e kësaj godine, quhet Shtëpia e Flamurit. Muzeu i parë shqiptar që është krijuar në vitin 1936 në Vlorë. Vendi strategjik ku ngrit flamuri kuq e zi më 28 nëntor 1912. Që nga momenti që është ndërtuar e deri sot, kjo ndërtesë është plotësuar e konsoliduar si një nga objektet më të rëndësishme muzeale, jo vetëm në Vlorë, por edhe më gjerë. Këto fakte më të detajuara na i tregon drejtori i muzeut, Istrev Dobi. Tu kemi një godinë rreth 175 vjeçare, mendohet që thjesht këtë përfunduar në vitin 1824. Fillimisht ka qenë zyrat e doganës së ushtrisë turke, pasi këtu kemi shumë afër, kemi dhe portin e qytetit. Dhe më pas, si për ironitë e kësaj që po kalojmë, në fund të shekullit 19, fillimit të shekullit 20, kjo godinë ka qenë spital karantine. Duke filluar nga data 4 vjetori, vitit 1912, deri në janar të vitit 1914, kjo godinë që ne jemi këtu ka qenë selia e qeverisë provizore të Vlorës të drejtuar nga Ismail Kemali. Kjo shtëpi dykatëshe, buzdetit në jug të qytetit të Vlorës, e sistemuar me dy ndarje kryesore të lidhura nga korridore dhe shkall prej druri, që bashkojnë katet e shtëpis me njëri tjetrin. Objekti përmban edhe një balkon me pamje nga deti për mbihyrjen kryesore. Në pjesën para të oborit, janë të vendosur buste të ministrave të qeverisë, dhe në anën e majtë të godinës, ndodhet karroca e riprodhuar si pas modelit original të babait të pavarësisë. Në ambientet e brendshme janë të ekspozuara objekte originale të kohës, dokumente, libra, orienti, fotografi, tablo, që mbartin vlera të periudhës së rilindjes kombëtare. Zoti Istrev Dobi na një më në brendësi me se cilin pavion, përfshir edhe zyrën e kryeministrit Ismail Qemali. Ka një lloj kronologjie në lëvizjen e muzeut, filloi me pavionin e parë, të dytë, të tretë, të katërt, deri ka 6 pavione dhe 2 holle. Ktu është pavioni i parë. Pavioni i parë fritet për periudhën para përgatitjeve të shpallit të pavarësisë. Mund të rrim brenda pavionit? Do kemi që nga fillimet pasi periudhën e lëvizjes kombëtare, duke një vit 1830, duke kulmuar me lëvizjen shqiptare të Prizrenit, ke këtu. Dhe pasaj filloi me ideologët e lëvizjes me pjesën në situash me kalën e armatosur të rëgjidhjes, që pa tjetër duke kombinuar me një tjetër, arritin që t'i tregojnë në botës në barë që Shqipëria nuk mund të rinë më e varu nga kjo harta. Në në fakt, këtush, flasim edhe për katër vilajetet që ishte ndarë në situash në kone për Andoris Osmane, katër vilajetet në cilë ishte ndarë teritori Shqiptarë. Këtë flasim për ditët, për muaj në ditë e shpallit pavarësisë. Tashtë do shumë të pavioni nëmër 4, që është zyra e kryeministrit, i s'ka në që marrë. Po. Kjo është zyra e kryeministrit Ismail Qemali, kjo është tavolina punës, karikja, mjetë dhe punës, në si na i përkame e këtë e qojmë si thesaj në muzeu, për arsyrën e fjerë, se pasi kati 90% të gjera e këtu janë originale. Këtu e të mbede e parqe e qeverisë. Muzeu i Pavarësisë Kombëtare konsiderohet si një objekt muzeal i pëlqyeshëm nga turistët, studentët, studiuesit dhe nga qytetarët vendas. Mjediset e ti vizitojnë më së shumti gjatë periudhës së verës. Hyrja bëhet me anë të biletës, çmimi së cilës është 300 lekë. Përqendrimin më të madh të turistëve e merr qyteti i Vlorës, ku përveç historisë dhe rolit të saj në vendosjen e pavarësisë, ajo dallohet edhe për bukuritë natyrore.